jashtë nusja e Leshinit, vlaj, zet jashtë nusja, ingjinerë nga Tirana, ingjinerë pedagog në ingjineri, zet tjefni në jefë dhe të vlaj, një në qenë familja gjithë. Mësërë, mja, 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 kemi 5 vjetë që kemi fillu me këtë nërmare, po para kemi pas këmë edhe në tim. Ka 15 vjetë që jam fi nga emigrimi, në Itali në 9 vjetë. Dhe dhe fillu me me të konstruksionet. I kemi edhe si pasion, edhe si njetë. E kohën dhe të tregu një rali, nuk e dhënë. Në kanë gjithë teknologjinë që ka ndërtu, edhe me pedagogë që ka marrë dhe që gjithë njëra tri që i ka të punë e vëto. Ka kryu një avam një biznet. Dhe qanë të më thanë që është për të përshëndet. Është modeli se si vjen dikush nga jashta, në diqka punës të punëtorë atje e mërë dhe vjenë tu dhe nërëtëm një gjohë që ka vlerë. Dhe të shkuj fje e konkurencë, jena kështë për me pa i hapë në teknologi. Që një pa fillojnë dhe prezentoj për e këtej. Shkojnë gjitha makinerijë që në të, me kontrolë në mërëri. Kemi marrë trajnusë nga jashtë për me trajnu stafin. Jem. Një torno. Jem. Paga dhe punëtorë me sikë jeni? Torën kohën, në angorë shumë, torën kohën se janë pak. Për të sa është Mardhanja, të të jenë se dyja e cilë të nashëm. Dhe me thënë, po shkojnë të të pagat e e nivellin të posuji që Europian dhe më nëmëri dhe sështë. Sa i ke e mëlla? Po e pjan dhe më ke 1 milion që jo, 1.000 euro, se tash nashke euro. 1.000 euro. Nashke euro për kohë. Po 1.000 euro ke mesatare, më themi. Po, mesatare, ja. Po pagat e kryo më të kualifikun dhe janë më shumë pa tjetër. Ma shumë. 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 Varion të ke një gjyëse. Varion, në marë në dhe punë si përgjithi si ka një mëllë. Që që mundohemi. Tani duke po atë konkurencën e presionin e shpimit e levidit, jena ka është me bëj hapë për pare për teknologjia, sepse teknologjia avancume të të fëshim kontore. Teknologjitja ke bërë shumë mirë, se je konkurent në tregu një jashtë, po mos arroa si erë që mund blesh makinën më të bukur, po e patë shoferin. Të mërzit se s'paguhet mirë, me në qafë, ja në qafë. Maj mirë shoferi, maj mirë... Sa e ke pakën diku? Në universitet e kam... Jo, në universitet, në universitet e diu sa e ke? Jeni ortak, në mëndë të i me e ke pasur. Unë kam si e trurin, jam bështetë të i peshpata dhe mundja kjo dhe ofisi e gjenja. E gjenja. Për trurit, paku mirë kërë? Ose ju fitoni mirë nga... Kemi marveshe, kemi nga... Ka dhe gjohë pozitivës dhe kërbinitës se për para ne, për fabrika tona, gjithë të pjesë këndimin me në ishim të dërurë të shkollit i tani, në prosës. Ta i kemi, ta i bënë gjitha qërë kemi nevojnë. Këto që nuk me ndoheshin për para se mund të ekzistonin me u prodhu Shqipëri, kjo është prerje me lazer. Momentalisht kemi patrimonin pasporë në Shqipëri. Kemi robotin e kalimit që të danë në realitet. Të në fund të fund të saldojnë. Saldimet që bëjnë këto në gajën në standardin e Europian. Dhe Këtë me të bëjmë
dhe më shenë zhvogën. Ashtë prerë me lazer. Kemi bajnë gjatë vogën që të për në sëllorat. Propunojmë kubës e profil 350 me 350. Bajmë të ujë figurët brena në tukë. Ka po punime excelente. Ka një diskovi të shqiponë. Bak se faq, nuk bëhet me inat. Ja. Qa pretizori nga po... Rosh, të mbuë. Të modin e kombash, për kejzin, në markë përgjithë. Shiko që është salaturat. Të kërë të njësër, 25% e gjithë mundorët janë përgjithë të specializorët. Për të logorinat të faqet gjithët janë të përgjithë të specializorën atë të mëhem rëpara për kërë. Jemi të kërë të 25. Gjërë të kove e asë të kërë e marume. Timit, tu i abim një kontrolën pas të një qëtia artë evropiane, pra një produkt më pëshitë të Gjermani, më pëshitë të Itali. Gjitha të që bave jashtë, pinë e kaloj të gjumë, pas të rogën të kjo, dyhen atje, shofim dhe furën, por kjo është e paketu me gati për dërzim. Kjo është e marume. Po, kjo është e pagjitur. Shovim furën. Pra kjo është ambalazhi, narkohen trajla. Kjo është ambienti i lyres. Fudet mrena, edhe të jashtë, kjo është produktime. Pra, që të da bëjmë edhe atë shqipojnë? Jemë për panelit djelorë, në? Ba, në bërë. Pra, kemë jashtë. Kemi shirë, këmë destatit, të bëjmë një foto.